Situata në të cilën ndodhemi për sa i përket gripit të shpendëve ka sillë shqetësim tek qytetarët. Pjesa më e madhe e konsumatorëve shprehen se nuk janë të sigurt për produktet që konsumojnë, kjo kryesisht tek ato me origjinë shtazore. Edhe pse në këtë kohë kontrollet nga autoriteti kombëtar i ushqimit kanë qenë më intensive, përsëri frika për qytetarët mbetet dominante. Mishi, peshku, veza dhe djathi janë produkte që sipas qytetarëve duhet të kenë më shumë kontrole. Shumë e frikë. Po jemi të sigurt, po çfarë të bëjmë, do t'i konsumojmë. Sidomos në këto te pulat, te veza. Te pulat, te veza. Po dhe mishi tjetër. Po këto një në pulat edhe në vezat. Edhe të tjera pasaj ato, djatrat, ti merë të kashkavalli, ta bë shpice, a i be si oris nuk shkrin, nuk din me se i bejnë. Dyshojmë për të gjitha, veçanërisht për vezë dhe për pulat, në e shkryuar shqetësim shumë i madhë. Po e dim rreshtë këtë ne jemi, s'ka dyqan do marim, nuk dim gjerë për atë, ka kontrole, ka shteti për atë gjerë, ne s'dim gjerë. Ne ka dyqan do vend të marim, të furnizojmë për të ngrenë. Pranë marketeve, produktet të cilat tregtohen janë të gjitha me datë prodhimi dhe skadence, por përsëri, për konsumatorin ekziston frika për blerjen e produkteve të shportës.